kosova po përparon kosova kënoj. Mua nuk po mdo këtë që po përparon kërë gjë. Iq, se mas pori duhet ata kriminelet, duhet mu denue. E jo, kriminelet pilonën liri e hajde meri shqiptarë të denoj. Krimi i pa denuam, zdi qa me thonë më për ta. As i pa një ku nëse i pa denuam, dikur ajit nuk e krim, se s'kime që ka e dokumentan. Vesh po përsëritën të. Shumë rënë. Ka qenë me 15 prill, dite e të u konë. Na jena konë mas pori në të ruqis me si krejt refugjat tjerë. I këtu jë në metë edhe 4 kufëm atyra kërë u morë ofenziva mas pori. E ordë burri me vlaznit vetë, jë në ordë i kanë morë atë kufëm, a ju kanë imu aty në familjarëve tjerë. Burri kohë mas kohë edhe atë atyrë kunet, kanë herë vishin këtu të shpia ka nëhere vishin atje në Turuqic, ku ishin krejt refugjat. Edhe një dit e vendohet si burri, hajde po shkojna, po këthejmi krejt e shpia, se s'ka tha kur gjë adin rrezik, se atëhera adin shpia këtu shumë nuk ka pas, këta të ke pongojnë, ma shumë adin ku ka me marë, me plaçkit. E këtu të na të ke nuk ka, po këthejmë, me vendosëm krejt familja komplet nuk këthejme. Kër u këthujem atë natë, bujtëm një natë në atë shpia, edhe rëmë dhe akord krejt familja, ditën me nejtë në shpi, e natën me ardhë këtu më më shefa, din me që në rrugë të në malë. Edhe na veç një natë kemi bujtë atje në shpi, nesër me e kemi marë ushqimin me veti, që kemi pasë, jena ardhë që tu i kena shtruhe do qebe, do shilte, dvogla që atu jena vendës, edhe gjithë sëllën herë, vishin ushtria e sërbëve të unije, gjithë sëllën herë adi në zoni ma shumë vike pej orave kënena, që këtojmë na pej orave dza drugës. Edhe vishin të piskit, të bërtit, edhe gjithë sëllën herë që u afrojshin, livizje bëjshin ka në herë kunet, në una jeme në herë u dollë dhe i në livadhë, një një kunata i me edhia, u dollë në herë atje në altë në këdër, edhe u ardhë dhe për i kalëzën. Po kalëzën që po kallën shpia të anejna për i balëvëcit, e tu kallë shpia me të vërlonit, tu bo kështu, bo, edhe të orë tani kërë e nishu në zonë, që u orë të mangat, na mo nuk jena dollë, po jena hi krejt në që të prruve që ato pështë. Edhe u vendosëm tash, ku nati në zmije ka posë u konë blerimi i vogël atëhere, nuk jëmë 8 vjetë në, nuk i kam posë, një unë i mi e kam posë një unë i 9 vjetë, një unë i 8 vjetë. Djollin e vogël e ka posë në zmija në prehën. Kër ja ka njës plumat, se ata në herë kanë qitë rendë, se u konë që shme halë në më morë ofenziva me pastru e kështu, se ata u që këne lypshin. Edhe kër në herë nuk deshtu më dërzue, po kër jënë ardhë, ja ka njës plumat më ngunë për këta drujnë, në për ahishta, edhe dikush tha, po tash kush ka fëllë nuk e di, tha në duhet më udërzua, tha se në pas kanë hetue. Edhe i thetë kunati, i thetë djolli, të shkëte në unajot, edhe vjen djolli, edhe
Më dulë kunati, kunatin e posh, se a i si u dalë u dërzoj që shtu me durë për pjet, i kanë roza ere plumat këtu, edhe veç e kumë po kunatin kërë u kapë që shtu adin, edhe vje ra u dalë tani me në ere mas djallit vetë. E kumë po dhe vje rënë kërë e kanë vra. Tane kërë e kanë vra, vje rënë, une tani i kumë afrua 2000, ma që i këne një pështë, i kumë afrua 2000, këta jënë kumë dvagël, i kumë kapë që shto. Nuk i kumë lonë me mu largu kërë koneqë. Sa bahati, i pasha ta duhelen krejt veç vjera dhe burri, duhelen për i kësoj onë e kënej. Vjera dhe burri, se di, a jënë kumë që ato, a jënë kumë që to dikonë. Duhelen, ata dyrë matë mëromë të duhelen. Sabahati i ka këqyr krejt ka i kanë vrone, si kumë këqyr asë një. Ajo kunata edhe Sabahati bëj u enqin qëtu në për qëtëfar përrojnë qëtu. Edhe Sabahati janë i si po konë, tha i pas kanë vrone, tha krejt. Tha qyqet na, tha krejt, tha na i pas kanë vrone, tha i për vrone, tha Fatimen e gjyshen e përnonën teme Fatimen. Dhe të e kanë vrone, dhe të e vrone rushdin e krejt. Edhe kur ka thonë Sabahati që ashtu, unë veç ju më pështet, i kumë pështet thmin, për që si morë është, adin ato në prue, për që ata fardhen, i kumë pështet thmin edhe dë thmive që ashtu. Dhe ishe edhe në mëraf, në i plëmë, dhe ishe edhe të pështojnë thmija. Edhe unë më vëro, sish, problemi jam ishe veç të thmija. Edhe erdhen ata shtu. Me automat, një a erdhë edhe mashtin e ceve në automatit këtu në shpinë edhe të më shohë adin sërbesht, adin qka keni lypto pëse i një hi këto e në qëtën, pej që aty të në qëtën ata unë e në nëjna. Kër në kam qita atje u konë ajo një arë u konë me grunë edhe ju në konë dë dru qështu që i kam paljua këta kusherit e burrit, i kam paljua u konë një tube madhe druve edhe po më vesin ollum në ato, janesin ata me në shohe, me në ku janë u që këja, që sa fjallë. Unë e thë isha zdi ku ko u që kë këtu, ata janesin me shohë sërbisht në gjuhën e vetë, edhe ta qa ko që ato, për që ata druve, din që ishin palume, ta qa ko që ato, ta shkurgjë, ta shdruve, ta i kanë palume, ta shta nuk janë tënë, ta shta këta jetojnë, ta shumë për dijevë. Edhe veç e ka qitë një shumë, një farë shqyqyme, që farë orë me keje nuk e di, edhe veç kërë e kalli. E kalli ata edhe në majten që ato pak në livadhë, të në shohë, të në vetë, qëka i pati, po vetë i thakua ki burin, dhe është po ma vratë, dhe qëka i pati ata, dhe që i vrajtëm. Ta në unë i për janisi për i kalëzaj, dhe është vjera në unë, dhe është burin edhe vlazni e burit. Edhe tash neve na muren peng, na qete neve për por, ata mas neve. Tash, ata jëmë konë Kalablak, një grupë shkua ne na që i thujmë na pej Ertice, pej, që i thujmë na u konë i Mahol, pej Behramovici, i thuj shumë na aty ne. Një grupë shkua ne na një grupë mas neve, jëmë konë një 20, sigurt, 20 veta jëmë konë, tash neve për por, ata mas neve, ata neve peng. Menimi ty në fëta shka për di, sigurisht kanë menua, ka thonë, jo në që këja, ta nuk mujnë me vëra, me na gjuën eve, masi i kena këta pengë, ta shpo ma mërë menja mu që ashtu nuk e di. Na kanë qua e hajtë, që ati drejt, livodhit, livodhit, në altë edhe na kanë ullë të një dardhë. Që ato kur një kanë nisë, nisë edhe që ashtu të na qua e falshin fjallë, fjallë dyta, falshin, i marrë ke vesh edhe ajo kunat edhe pse nuk dike mirë sërbisht, po aty fjallë qka ishin këqia, ajo krejt i kuptoj ke i dike, qka pëthojnë. Në jena ullë, se ullodhen edhe ata edhe na ullodhen, jena ullë që ato të një dardhë, edhe janë esen djali madhë u konë, edhe pse nuk ka pos vjetë shumë, nën vjetë, po konë me ishë në është me i rritun. Ta është ishën pyotja, apo e vrojmë nënë në nërësysmive, apo ja vrëm djallin e madhë. Ta është kur dhejshin ata dy për djallin e madhë, unë e janet shatë gjithë sëllën herë me fëllë, adin që është me thonë, jo me
në nëshmudi qka, po veç me fëllë mirë për këta adin, për këta është të mirë në adin, me fëllë. Tho isha veç me më pështu thëmija. Edhe e njësi njënë, u konë i shnësh, po kështu e emna, ata së njënë nuk mi kanë kalëdzua, i që asë kush jënë konë, asë ta kënë konë, njënë që atë në livadhë, e ka posë një vëthë në veç. Tha e din, tha ku është merë dori, thash, unë e tukojt isha, thash, po e di. Tha dhe nona jeme, tha konë, tha për mua, tha që jam, tha unë e këtu. Po unë e nuk gëdhësha kur gjë me din me fëllë. Edhe tu më shaj mua. Edhe kur na qënë të që ajo dorë dhe që atje, u ollum na, ata neve na rëshën në komë, tjërë të qkepe në mollit, tre vetë, non stop, na ka nejtë, na ka në rujtë. Edhe në zirën plumat. Ma bon mua, thëtë, a del bëllë dhe që kjo plume dë vëra? Në s'fol shakur gjo. Ish plume një vi e verë, najtë. Si kur këtë dushku i kishë një vi, dhe pas ke fistonin tha dë verë, edhe plume tha po ta doj dë verë, dhe tha po ta qkru jendin. Dhe edhe për djollë tha një. Momenti me i shtirë, kër e përmenke për djollë. Shumë shtirë. E bëjshë, falëshin gjithë qka. E bëjshë, menë, isha nështë, isha ve mu dhe të bojnë qka dëvinë. Isha veç thmin një shola, thmin mundësi. Po mi u lutë, mi u thonë, amon, mu s'mi mundës një thmin. Nuk gudzajshë, se thë isha minotit, të një mi vrojnë edhe thmin. Nuk, thë isha ju e dini, bëni qka doni, thë isha ju e dini. Po qka këshin me në vetë, mës në rej, kalëzëna drejtë, ndash me të pështu thëmija. Unë e isha po krejt qka di, isha krejt drejtë ku me kalëzue. Na kanë mojtë atje në këdër, që s'kanë lonë fjollë, veç shëqyrë që me dërë s'kanë prekë që a kanë fëllë ata me fjollë. Po për i avrojmë djollin, po tysë ma mërmenja që kena me të lëshua, që mujna me të lëshu gjollë, vishin tjërë, të ishin që apo bojna me këta, ata në fjollë zatëvërenici, kishin me këta të burgës në të din. Dikush të kepi i vrojmë, dikush të kepi maru me vete, dikush të kepi lëshujmë, një tani tha, jo nuk bënë thami i të lëshue. Qashtu deri, e kanë kry ofenziven edhe sigurisht dikush pëj i rrëtive atje ku i thujmë na në livadhet e rrëtices u plagua, u vrat, ashtë nuk e di, u halakatin pak ata. Edhe na kanë mojt deri që ka prarua dili atë dite. Atje na kur na kanë zonë, u konë dikon pëj 11, gjys 12, gjysë 12 ora u konë, kur jo nërë që tu që i kanë vra, e deri në këshëm që ka mas prarimi djelit në kanë lëshuve. 3.000, 2 djelë të mi, sabahati, ku nota edhe une, 5, 7 jënë vra, o vra vjera, o vra nona, o vra burri, o vra ku noti nazmija, ku noti vehbija, edhe ku noti mehdija, edhe a i doja i vjerrit Mustafa. Një muj ditë, me 16 maj, me 15 prill jenë vra, me 16 maj jenë arë për këtu i këna tërheku fëmet. Edhe vinë këtu, nuk mujnë mu afruhet e ku fëmet, se këshin marë erë, janë nisën krejt me vilë, i lezen cigaret për me javë, adin me jahu për erën. Kur kush nuk mujnë kemi i kapë edhe e vendosi vlau i merë, se në ere thamë veç për i gjujmë që ato dhe për i mlujmë, edhe nuk la vlau, dhe t'ja, i merë a i vlau edhe, u konë tash kush e kush i kanë hikë se na i vesnalan këtu mu afrupe, na në rrishëm atje në livadhe, unë edhe mëtra. Se ta njerë dhe jo mëtra kishë qefë me po nonën. Edhe e bin atje në traktor, mas pori e bin rushdin, se qyshu ka orë të makalaji që i kanë nëzirë, i kanë pështil me lastik, a i vlau, të ja i e këtë mazënë, të kalëzik e vlau, tha, ishin kolbë, tha ku fëmat, tha, mitke, tha, mishë i ty në flandërë.
Une jë marë ka 6 prili me refugjat në këto vende, në Pallat, kryesisht jem punë familjen e Bajram Saliu në Dvorisht. Aja ka ndodhë dikun me 6 prill që jë marë ka. Jë marë me një pjesë familjes, baba kur me muë edhe një djallë që më ka vra këtu. Pjesët e tërë familjes ka shkuën për dirë edhe kanë shkuën ato në pej koliqit ka kanë shkuën gjithë tijet. Pra kur kumë rikë këtu me 6 prill, jem vendosë të Bajram Saliu në Dvorisht, kemi nejë dektirëti me 25 në maj. Me 25 në maj ka fillu ofenziva, një gjysëm ofenzive e forcave sërbe. Edhe nga ka rrëthua në gjitha anë, kjo shpesheni këto kodra, në gjitha pjesë nga ka rrëthua të në populaten, jemi kënë dikun 1.000-10.000 vetë thuhët. Edhe refugjat, edhe vendas. Tash, me 26 në maj ka fillu ofenziva masovike. Edhe nga ka të bua kretë populaten, kryesisht qitove në pej, këtu ujë dektirëti te, tash po thëmë barësia lokale Pallac, apo ma minë ma unë, aty të në qendrë Pallac, të gjamija Pallac, në tu barësia lokale Pallac. Shumë i se po Pallac që të venë jemi konë. Jemi konë të rëthuëm, jemi konë të buëm, pra të pregadit mu dërzuë. A ditë, tash, unë jemi konë, tash me babën edhe me djallin që mu ka vra. Bashkë me muë, u konë, jemi konë edhe 4 kojshi tjerë. Tash na jemi dërzuë, jemi ndërzuë në një ndër të mramtë, kemi mendua me u ik, mu më shef dikun, kemi fillu në qatë pjesën anenaj, me shku na kemë thonë për Sulevit, po s'kemi mujtë me shkue, sepse edhe e pjesë shku në nëzantë. Na shi ma heret u konë ma e liruam, po kur kemë tentuar na me shku, konë e pakaloshme. Edhe imi metë këtu, në bashkë me popullatë. Pra imi konë një ndër të mramtë, që imi dërzuë. Prej ofenzive me nëjshim me pështuë, po prej bukës më ishim me pështuë se nga s'kishim asë ushqime. Popullata vendose me neve u silë shumë mirë. Na ka mojtë shumë mirë, atë sa ka mujtë, se ma shumë edhe s'ka mujtë. Pra me 26 maj, popullatë o dërzuë, jemi dërzuë dhe na, na jemi dërzuë kafuni, kafuni na ka nalë forcat sërbe. Ka nalë muë edhe me 5-3, sepse na jemi konë vetën pa familje. Na kanë vetë, na kanë maltretua ka pak, popullata ka kaluë, na kanë nalë, na kanë qitë qitu, një prej tyne që u konë policë, tha për i dërzojnë shtabë. Tash si pas veshës, një grup tjetër, ushtarakës, ushtëri e regullët, një oficer me një 2-3 ushtarë, tha këta jësë për i dërzojnë shtabë, tha po, po i përshkatoj këtu, po që daj strela me, edhe na shau, majku i mjë, unë i suhu që kë, na kanë nalë, unë i këmë thonë, na s'jemi u që kë, jemi popullatë, jemi ikë pej luftë, e luftë anë ka pru dhe i këtu. Tha pej NATO, jo, thash pej NATO, jemi ikë po pej luftë, se jo prej NATO. Tha, keni letër njëftim, thash po, kemi letër njëftima, i kemi nëzirë letër njëftimat, na i ka këshyrë, tash njoni prej atyne, cili është konë nuk e dita mënë. Me që se unë e më konë të full me ta, nuk e kësh pas letër njëftimi, naj. Tha, po, ne që një gjati treba vishë, s'ka me doftë mu letër njëftimi. Edhe i ka urdhënuar ata ushtarët dikun qitu, qytetar pjesë, me na pushkatua. Në komandën e pare, s'ka qita i ushtarë, s'ka shti neve dytë. Komandën e dytë u ka honë vojnici, komanda e strelanje, edhe ata kanë shti neve, na jemi shtri për tokë, jemi rëdua tonë, jemi rëdua dhe unë edhe ata, edhe jemi me të ratë. Në tokë kanë shti edhe 2-3 herë, disa rafala në kanë honë për tokë. Edhe ta që në afruëm më në këqyra jemi të gjalla si jemi. Unë e përvejt jemi koni plaguëm 3 vena. Jemi koni në dorë, si më ka rapluëm i këtu ma ka qitë qëtu. Jemi koni qëtu në kom pak, edhe jemi koni këtu ma e kreje pak. Sa jemi plaguëm, u se kom ditë dhe rojetën. Jemi ne, kom nejtë bashkë me ata të vramë, rëstër, tash nuk më je ditë ta monë, veç dhe i ka hakshomë. Tash kënë në gjarëja ka ndodhë mas dite. Edhe i në afruëm në kanë këqyrë kush jemi gjalla ata. Edhe u thejke ka dalje, kështë një renë. Muë mi ka hi e këte shëtë qitu, me ka shti dorën, në trupë, tha o vaj e gotovë, kjo ka përfundua. U më nesha me s'me marë frymë, pas më isha me qëndrua, pa marë frymë s'më në rrënë. Qështu? Edhe tjetë, para ta që ja u ka marë me anja që jenë gjallë, ja u ka honë dhe ka i plëmë kokë. Ndrejt me thonë, tash pas pori për gjallë temë, veç se ka pa mush 18 vjetë. Trutë në tokë ja ka qitë, që i ka ra plëmë maskre. Tjerë veran, ka e kohën ka i për maskri, edhe një tjetët një medi Saliu, nuk edhe ati u dokë që i vdeku, nuk i ka orë në ngërve.
Ata e konë tre vlazit Salihi. U konë Miftar Salihi, Ilaz Salihi edhe Mehdi Salihi. Sokal Dibrani, unë e Ujub Maliqi edhe Sherif Maliqi. Pra, tre gjashtë që mi me të shtri. Ta shka kalu një kohë, ata i nen, këtu ka pas traktora, ka pas sene, tre fugjatëve të populatës që i ndërzua, ka pas do gjohë, do kumona, do kualë, që ka mos ka pas tu. Pas disa kohë, që i me dhja që i me gjallë dhe aj, ja ka njës me bërtit dhe mua në kohë. I kom honë a gjallëja, sa po edhe a gjallëja. Tha shuaj për me disa, se kësajde, janë kësajde, në vrasi në petë. Ha vëllohi, da i tha për më dhemë, së për mujë qindrej. Edhe tash, kemi heshtë për një moment, a i tash u qua për i gazepin, adin nduar, u qua shtu nduar, tha bre se ka qëtu kërkush. Tash a jo, a tha jo, jim qua dhe une, e kësha këtë pjesën kretë paralizu me gati, së mujësha me ditë. A sa jemi plagu, ma mujë qona, së mujë qona, e i këmë nëzërim qua ungjen, kërim qua ungjen, të njim qua dhe në kongë. E këmë pa që për majnë kongë. Jo këmë bafrua ti me dhisë, e këmë full me të. Thash ku je i plaguam ti, tha daj komt. Thash, sa pluma i ka pas komve, nuk ku mujt me ditë, s'ku mujt me këshyrë. Ata i këm pa ton të vram me plumë në krye, që t'kallzova trut në tokë që i t'ja u ka. Edhe, t'u full me medin, thash që nërë një grupë këtë onën tjetër. Që t'pjesën e zhiti sepër me dhe ta, a i ka pas e une jo. So një më konë, a ju konë shtrit kështu për balë, une t'u full me ta. Edhe i ma afrua, thash, i kom hon, me dibra t'i këshirë me dhe mua, që shë jam. Kajti më koni për gjakët, komplet trupë, me tesha, me kajtë. I më afruat që të që kje rekë, i kom pastru pak duart. Tha bre, da, i tha, po vinë peson onë stepër, da, tha më birë me hde, e më së bëzon. Tha rëso, po hi e mas shkolle, që aty im hi mas shkolle, u ku një kanal në i thujmë jaz, jaz i mullinit. Kanal në që ti ma poshtu ku një mulli i vogël, jem hi një jaz, asajte, kadal, kadal, kadal ja, po se di sa ku mujtë me ecë. Edhe ata i nardhin hi këtu edhe kanë shti marrë tash. Kanë qita petë, baba, mama. Tash unë nuk më isha me ditë qka u bo. A kanë vraha petë, asa kanë vraha, s'ku mu të një me ditë. Këm ka lua aty pjetë poshtë, e më shku të që i mullin më dalë në rrungë kërësore, më shku për të poshtë. Ta një më karalë menë që u përshkoj drejtë në shtabë aty, tash ku ishën të përfërcuam, forca të sërbët përqendruam. Edhe jem nalë, edhe këm jem hi në atonën malit për pjetë, kërim shku në malë ma nalë që tjema për pjetë, jem nalë, ku pëshu pak, se disha për më banë trupi, asë për më banë, kësha gjak derdje. Jem shku më nalë, jem zatit me dekatunarë të mitë që ishim shefë. Më kanë pa, më kanë vetë, më këmë kalë zuhë që kanë do dhe kejtë, arvëllaj gjallë si në me tasë një, dhe shu ne më qësh për më shreni, thash po jecëm se bëvakia ta më njekun, prapë na më njekun, arvëllaj s'për mu jecëm, thash pëse, dhe qëre që të pak më nalë, tha kenë forcat ofenzive këto masovike, edhe ushtar, po edhe tenga. Thot edhe që të më pak manej, thot u met një tengë, thot një jazonin, thot e s'pë më ndel. Thot edhe fatë jonë, edhe unalim qëtu edhe s'pë presim dhe të rrëvët, e të bujmë shkatë mujmë. Jem nalë bashkë me ta, që aty më ka unë një pak tomël. Edhe dë bukë, u të rruë, masi u të rruë, kemi eci, mi dalë, imi shku ka gjami apolatës, ta shefës, kemë kaluën në teritorë të sërbis, pej teritorë të sërbis në ka qelë Sabahaj. 8 ora në nënë kemë ecë atë natë që ashtu për male, që kemi mujtë edhe imi hita, jemi me në teritorë të sërbis. Atë vjetë të një, kemi në idej ka praru djeli u të rruë, pej aty ytë kemë kaluën në teritorë të dëmi stepërme, në katunit, të në mëre, në malë aty të një kemi nejtë, gati një mujdit. Dhe këtë ti ka përfundu e luftë, aty kemi nejtë. Ta me të 21-tin 99-tës, 21-tin prill 99-tës, kanë qenë, kemi qenë, kretë kemi qenë një lagje të grijave në grashticë. Aty në mëngjes, erdhën nesën mëna shpërngull për aty të paramilitartë, mëna njekë për aty të, edhe vendasëm, unë me qitantarë që egzistoj sot, jëmë sa qësh jëmë. Këta metën një 15 aty. Vlau me do rinje, me do vajze, me do djelë tënte, me do... U që ishin të lifar propagante, jo
po i nalin rinine, jo po i vrasin rinine, jo po i marrin rinine, po i poshkatojnë, jo televizor, jo radio, jo qato me qato fjallu, marrë shumë. Edhe vendasëm, mosh për ngullë, po me dalë aty ishin ngrashtisë, ishin në rrungë kryqësore, ishin paramilitartë, polisë paramilitarës, disha që ka mu thonë aty në, që ashtu të maskuëm, të ndhamë, edhe të armatosën, edhe vendosëm, unë me qëta familjarë që egzistoj sot gjallë, e vendosëm me ranë të rështinë, mu hjekë për aty që nëse nëna njekë për ngrashtisë, edhe mu tërhjekë për aty, vla tha unë me qëtë rini, po rri që tu ku jam, të i bëha diçka, ja shtirohet, ja bëha diçka, me nxesë jemi përshëndet aty, na unë më shku për Prishtinë, besa kom pas torturat, ma janë ngrashtica aty në kryzim, ka mramja, jenë shku mi kallë shpijat aty në ngrashtic, edhe ata u duhet të ruhe me dalë me ikë për aty këtë. Jenë ikë, jenë dalë malë, ka nejt, te i ka ndjekë shpijat ata kretë, i pa më tha kretë kër i dëgjën, edhe jenë fillu ku me nejt, pa kullu mi kryje, ka fillu me rashi, po këthemi, po vim dhe në lindje që shpija besilit, kjo është kjo. Edhe kur jë ndalë një mahala është mahala Spahia dhe firën këtë që kohëllë aty, natën të hecë, jënë rënë pritë aty militarë, ushtri, barikadohëm ishin kanë qenë aty kretë. Jënë rënë pritë aty, ne qëtën të reflektorat, në ponë vlaukon teknikë medicinalë beqa. Një qënë të ka pas këse barna sanitarë, se kënë 40 vjetë medicinës e ka pas qëtu nërta. E ka pas qëntën me barna pëllot, aty edhe këne qëtën reflektuar ta, me siguri ja pon qëntën, kryqin e qëntës aty në qëntës barnave, veç një qëtën reflektuar ta dhe në kanë shuar 15 vjetin kënë, 15 grupë. Po nuk jënë kënë këtë në tu, po jënë kënë që shto barë të jetës. Edhe ja kërëshu automatika, rafal, bo me dore, qëka mos këshin pa për dore aty se dy qika, dy atria jëmë shtu gjallë aty në turmë, kur e nërë të shpia kretë kryet me lekshin pasu dikës që i kara bumja në tokë, ka eksplodu edhe jo të një kara krye, qështu moshës juaj, që jeni sot, qështu në konë ato qika dhe beqirit, edhe aty jënë metë 10 vdekën, madhë, Spahijeva aty, me të dhejtë dekën. Dy qikat latjen pështuve të plagome, një qike muve të zgrashtice, dhe jo pështuve të plagome, një djallë i muve të kështu i rritën, ajo kënë i rritën, edhe ajo qilu i plagome, mësi nalë krizmat, një gjysore dhe kanë vazhdu, këta në kontë krejtë për të, këtë ramë krejtë, qka e ndekë dhejtë. A këtu të lem plagome të një, kanë nejtë ratë aty, te i shukën drita tha dhe u qetsuën ata pak, njërë kryo të një një gjaga, se ashtu që shkanë mujtë mrapa, edhe ka nejtë e këterin me nxjes aty. Me nxjes, kur u bon me nxjes të rashi i gjithë në otan, ka nejtë për jashna, dhe mërdhijit, plegos dhe, dy qika njën e këpas dërën e thyme. Njën që ujë ndalë në saltë, me nxjes, 22-tin, prill, 99-tës, jënë fillu me shku për Prishtinë. Ska pas ka mja mojtë të tërka. Kur e nëronë grashtisë në turmë, paramilitarëve aty, na thanë tha, kushu ka bokshtu, kushu ka mytë, kushu ka keni kështu, pëse një bo me gjakët të paramilitarë, tha, kalzana kush, vëllaj, me thonë tha, paramilitarët e ju e shokët e ju e tha ty bënë vëcuëm. Na unë gjënë tha pak, si duket një paramilitarë përshkon, tha hullnu pak që aty përshuëm. Tha e që ta shmoni me vazhduëm. Kërë në orë në Makovcë, një jënë lukarë, është kasarënja, është trisë ka qenë aty përpara. Ishin konë tha një 20 që si paramilitarës. Këta, këto vajzat, të plegu me të lëndu me me gjak, me pa flejtë gjithë natën, tërmet në krejtë. Na dulë, tha, njën rrugë për para. Tha, kush u ka vratë, kush? Nuk pëdim, vëlla, nësë pëdim. He, u qëke, he, u ka vratë, juve. Juve u qëke, se s'keni desh me shku me ta, juve u qëke, u ka vratë. A kje para, a kje nëjsen, a kje.
kishë pa thonë kjo që i ke vlaut, Suzoni, i kam 500 euro. 500 marka në vërtet i era s'ka pas, 500 marka. Ani, që ashtu i mërë ishti në gjepë, fa shkojtë ata, kemë vazhdo udhën, jënë shku në Kolovis 3 që aty, e kanë po një shpi të ti muës, dykur ka 10 ditës, po që kanë mund më shku për kështë kolla koma, ato të jesë lëndumet, pa hongër, pa pi. Aty kanë mërë, kanë strehuë, i kanë shti mrena ata, në të në anë trafalli, kreske, tha, i me dvetaj. U quë një grua për i tyne, ku shokon, sa tyve në di. Po ndo këti një katon i ka, e orë në ka kalëzun e vatë. Hajde mërni se në që i ka të plegume. Kurin orë që i ka të beqirit, në të reguën, tha, e shë zëvët, e tha, kredi kanë shumë. Dhejet jenë metë, dekën venat. Jenë metë, një djallë e një qik të motrës. Jenë metë që ta shtatu në qëtu. Dy qikat vlatë beqirit, një nërë plagume që të kështu. Dhe një qik e motrës, u ardhë me të e plagume. Që shtu ka përshu ndonë në gjarja me ta. Një dit pa u bo, 100 dit, jemi shku e kemi nëzirë. Pej ku i kanë vërruës ata punëtuar të hegjën në teknikës, i kemi pru që të i vendosëm. Thmija vlato një qeku i kanë pasë këtu para syve, s'patën mund si i mom me jetu këtu. Komuna Podijeve, si gjitha komunat, ka pësuar në luftën e fundit shumë. Jemë 633 të vramë, mesin e tyne e 115 femna edhe 82 fëmi. Nga numrit të vrarëve ka familje që i ka humbë 18 familja Ramadani, familja Duri që është e madhe, familja Bogujevci, familja Jakupi, familja Sediu dhe shumë familje tira që i kanë ka 3, 4, 5, Kopala gjithashtu të vrarë. Në përfundimin e luftës të jenë evidentuar 85 të zhdukur, për momentin janë edhe 41, tjetë jenë identifikuar trupat e tyne, ka 6 vite që asnjë nuk identifikuar. Duhet të cekur diçka që enda nuk u përmen në asnjë mjetë të informimit, edhe në Kosovë se në komunën tërën kanë qene 3 kompet të përqëndrimit, ushtria sërbe për me pasë në dorën e vetë i ka turbu njerëzit, qytetarët e pafajshëm, në 3 kompe, në Metehi, në Sveqil dhe në Barilev, diku si pas ekspertve parashijet që kanë qëtë diku 85.000 qytetarë në tërë 3 kompe. Si pas shumë njerëzit flitet që njerën për këtë një kompe ka pasë edhe një numër të matë të dhunimeve të femra shqiptare. Po më u dënue, kur kush nashta, me pa pas pare, e me nëzohë një avokat, se këta shtë e kam pas shtabin kryesor në Balavc, në shpit Hajdar Kaçanullit, që ato ka nejtë. Kur ju ndalë, që u hi këfëri, kur ju ndalë, mas më rëmi shpinë, se shpijat e në Balavc, pe shkullë e naltë, tuj se kretin kontë kalta. A për shkullë e pështë ju. Tash, kur ju ndollë, ata e kanë kolë mas vrami dhe shpine Hajdarit, se ati e kishin pas shtabin. Ka pas, vesë javdi e emnat, edhe di që badihove dhe i denancoj se masi nuk kam, qështë me onë nuk kam mas pare me nëzoni avokat, edhe me hi për mes avokatit, e me i lypë, krej që ata qka jenë në mballët, Balovcët edhe qita, që i thujnë ashtë e zagraqve, këta krejt e din ku shukon.
Po, kur s'ki mundësi, kur që. Me poj një, hala një pesin gjë. Në gjatë oficerin që ka onurën, në gjatë atë dy shtartë. Në gjatë një rezervist edhe një policë. Që i rezervistit dhe policit që aty dukunë ku një farë ndërtese e vjetër e gurit, që aty në kunë, polici s'ka deshme në vra. Tha, për i dërtojmë shtabë. Oficeri, tha jo, si të kemi dhe të po kemi përshkatu. Edhe nga ka përshkatu. Një gjykac, dhe mon me njerë, kërë kona i Gjygji Hagës, kërë kona Miloševiqin në Gjygj, po, oshtarë një gjykac, ka honë jam Australian, o kona me një përkëthyësha, ja përkëthyësha, kona më zgabofsha, e bia i drejtë Lepoj, së Fatimi Lepoja. E orëm ka morë, se unë e kom punu në shkollë, dhe këtë jetin pension, e në orëm ka në morë, edhe i morë të në vend në gjarjes. Edhe i kom kalzua, a i ka thonë një më Australian, që bu lonë dhe aso i lonë nuk di. Nuk më i thëmë kërë gjithë, se s'kom pas rrath më me morë. Ka thonë një e gatë që më shku me dëshmu në hakë, kom thonë po. Se di, dhe mon, pej, që aty një dëshmime të lapit, kur kush nuk u konë në hakë, si kanë thirë, pse ka dështuaj e lonë, pse ka dështuaj, nuk di. Nuk më i thëmë kërë që. A është dënu në anaj kush për që? Ja, ja, pas të mora, su fajsua, se jetë dënua, pas su fajsua, heq. Prokurijet vendore, si në marrë me atë punë, prokurijet ndërngomtare, si në marrë edhe s'ka pas kush merë. Ajo punu me të neshtje. Asë të dënu kush, asë të ardhë kush një mërë pej komune, mardhë, një përvjetër, asë kush kom pej komune, asë me na vizitua, asë me na këqyra, asë kush, një të thua të që në konan me këti vene këta. Kur hiq, kur? Dere më sot drejtësia është fare e vogël, nuk ka drejtësi fare. Rast konkret po të përmenim punë në komune Podjevës, vetëm tri raste jenë që kanë ngrita këtë akuzin, dënuar në mënyrë simbolike njerëzve të sërbë që kanë vrarë shqiptarë, ndërsa pola sërbe i ka paraqit 419 padinë në gjykatën komunale këtu në Podjevë për dëmet e tyre gjëra që kanë shkaktuar shqiptarë gjatë kësaj luftës. Pasi jem këtu në qendër dhe afër stacionit policisë, duhet të tregoj një rast. Këtu është afër ish komuna ku ka qenë shtabi ushtisë sërbe. Me 27 dhe me 28 jenë vra dhe masakrua 33 qytetarë, gra, burra, fëmi, jo më lashtë se një perimetër për 100 metra nga stacionit policisë dhe komuna ku kanë qenë të vendosur ushtëria dhe policia sërbe. Në mes të aty një familja, si sa mjënë në këtu familja Bogujevse, Durice, Lugaliu, që në ekzekutur me 28 shkurt. A më të në thoni më specifikisht se ku i morë këtë plak, në cilat pjesë të trupit përgjigje në kratë djathë, në kratë majtë, si dhe në kuris? Pyetje, sa plumba, pra, ju goditën juve përgjigje 2 në këmbë dhe një plumbë në kuris? Si dhe në kratë majtë. Në kratë majtë. Dhe në dorën e majtë. Pyetje, për në kratë në majtë, sa plumba ju goditin? Për gjigje 13 plagë morë në kratë. Pyetje, së rëstati këtyre plagëve që morët atë ditë, keni patur komplikacione për në përdorimin e krahut tuaj të majtë, përgjigje nuk e lëviz dot lirisht, nuk mund të shtri gishtrat e mi, ose nuk mund të përdor për të kapur diçka, gjithashtu nuk mund të përkull brylin, gjithashtu nuk mund të shtri krahun komplet për të kapur diçka. Kështu që mund të them që krahun e lëviz në mënyrë shumë të kufizuar. Thank you.
me bo ma shumë, do të me hollumtuë, do të pse në vrata, për çka. Edhe jo që në vrata gabimishta. Ato atë kanë zonë pritën, ata kanë kujtuë që po vinë uqekeja pej nalë, pej moleve. Edhe qash ma kesh që i vlau, tha, hej, me familje jam, në nuk jam uqeke, me familje jam. Veç e kanë qitë reflektorin, e së dritën dhe bon sabah aty edhe rafallin, për me një rafallin. Një gjysore, tha, ku rafallin, alë sot e i kanë përfundua krejtë. Pa, kërkesa ime është gjithë qytetarëve të Kosovës, kryese shoqata dhe familjare që edhësion të meren ma shumë e këtë qështje. Ne, pas 22 viteve të luftës, nuk jemi një komision shtetëror për krimet luftës, nuk e dim sa krimet luftës që kanë bon Kosovë, asë kush nga edhësion të tëna nuk ka një regjistër, një databazë për numër të vrarëve. Dresa Kroacia ka pas ministri për krimet luftës dhe departamente për gjitha shoqata që ndalë nga lufta. Në Kosovë ka punua një institut dhe 4-5 vite, ka hargjua paret majshme dhe nuk ka punua fare. Në nga sajkohë ka publikua 2 libra, njëna ka qenë me 330 të vrarë, ka qenë identike kopiume për një zoti Berisha për Makovci. Institucionet tona nuk janë fajtore që janë vrarë njerëzit. Ne dim, njerëzit është fajtore që shteti, Sërbisë, Ushtria e Policia. Institucionet tona kanë bojnë shumë ma shumë. Spaku kanë mujtë me evidentuar numërën të vrarëve. Nuk e dim, hale, nuk e dim numërën të vrarëve ku është në Kosovë. Me përjashtim një shoqate nga Serbia që ka një numër që nuk është as afër i vërtetë, institucionet tona nuk dinë as fare për këtë numër. Na nuk jena në shtetë shumë i madhë, dhe sot Bosnia e llogaritë e ka bënë evident 200.000 të vrëmë, na s'po mujme bënë edhe 17.000 apo 20.000 një regjistë që në vrëmë Kosovë. Po, krimi i padënuam, zdiqa me thonë më për ta. As i panjeku nëse i padënuam, dikur ajit nuk e krim, se s'kime që ka e dokumentan. Qush është e mund me kriminelt, mës me dalë para gjyqë. Po, institucionet tona, as kanë mujt, as kanë dasht, as kanë drejt, nuk e di, po s'kanë punu në drejtim kur gjyqë. Nuk di që ka thonë për ta. Është e pa punë, dhe me li, kështu me ndëjën. Jo veç për rasit tem, po për gjitha rasit, për gjitha krimet, për gjitha masakrat e Kosovës që ka shumë, unë nuk e di që është për gjegjë kush, apo është në gjykatë kush, për ato masakra. E thëma si nuk e në gjykatë kërkush, nuk përgjigjet kërkush, ato ndinë që s'po egzistojnë heqë pra. Ma që s'përgjigjet kërkush, kjo po jetë veç teori, praktiki, ja. Unë në flasë, a i tjetëri flasë, unë në rënaj nashtë edhe në 70 vjetë, 80 vjetë, se gati 70 vjetë i kam, ata dëshmitarë dhe vdesin, kush dëshmën mo? Kush dëshmën mo? Pra, gjykata që kanë kry punë të veta, se si kanë kryu se di, mjeri mështë, keqë është, zdipse. Kërkesa jeme është me ndollë drejtësia në venë. Që ata që kanë bo masakra, që kanë vro shqiptarë, se krej që ka i në vro në luftë, krej të pa fajshëm, se na e në konë në venë tënë, përgjithësi krejt Kosova, e në konë në venë tënë, na nuk e në shkua pej Kosova në Sërbi, po na ata i në orë pej Sërbije, në Kosovë nuk nga kanë lënë në rahatë në tëka, në shpia tëna. S'na kanë lënë në rahatë. E unë e kësha doshtë, tash kujna me ju drejtue, nuk e di, veç kësha doshtë, drejtësia me punue edhe me këqyrë, me hiren kush ju në konë ata ushtorë që kanë nejtë në shpia ta i dorit, që ata ju në konë, edhe me janisë, me i denue, e jo që është për i denue, të vilëshojnë liri, e hajtë i denue i shqiptarët. Mua për mua që kjo, mua nuk për mdoket asë që është liri, asë për mdoket që jo drejtësi, asë mua mirë së për mdoket kërë gjë. Une nuk e di që thë dikush Kosova po përparan, Kosova kënej, mua nuk për mdoket që po përparan kërë gjë. Eq, se mas pari duhet ata kriminellet, duhet mu denue. E jo, k
kriminelat për lonë në liri, e hajde meri shqiptarët e dënoj. Po ka ka pas me shkuaj për të shpiz dvete? Ku me shkuaj? Ska pas ku shkan, s'kena pas ku shkujnë, për gjithë i krejt Kosova, s'kena pas ku me shkuaj. Unë e kom vetëm një apel për në studentë të Kosovës që të merë ma shumë me këtë qështje, sepse koha po shkon, njerëzit po vdesin, dëshmitarët po vdesin, familjarët po vdesin pa ditë për fatet të zhdukurve. Na para pas, pa, disa ditë nga ka dek një familjarë, që këtë dy bashkëshorët në fëmijë në zhdukt, aja ka vdek me sy qelë për me ditë për fatet në tyne. Kështu që apeli jemë është të gjithë dhe punë ma shumë, punë konkrete, jo vetëm kur është kërinë këto shënimet e datave, dvronëve, me shku me përëncuo para lapidarëve për pojena politike apo diqka, po me punua 365 ditë për këtë qështje. Dikush do të më denua, po u konë, kërë u konë unë mikë, u konë që është unë i kontrol, na ka marrë në pyytje, jemi shku në vena atje ku i në vra, ka marrë shënime, sa da sa dite, kur, jetë, s'na ka firë, kush, pi kanë qitë, ku unë mikë, i ka shkejua, i ka hupë ato, letra ato, a që ka bonu ti. Qështu, veç po për sritë ato. Shumë rënë. Se më këtatë komunarë të unë po djefës, kur asë një përvjetarë, asë një kunorë, krejtë të vërë i kemi bo me kontributin të unë. Krejtë me kontributin të unë i kemi bo, edhe atër i mi konë lëllë, s'kemi pas kur gjonë, iqë mas ljuftë. Më nëzim djetë të ishëm e orë ka shatë bukë. Qitë shpija u kanë marruë thmi dhe dëllohë, që këqërë që kanë lëllë. Kjo figuron e kryeme, e përfundume, qërë që është. Thank you.